para autoritetet shëndetësore në Pekin, raportuan 33 raste lokale, por a mjafton kaq për të rikthyer karantinën? Ndajmë sot një bisedë live nga Pekini me gazetarin shqiptar atje Edison Myrteza. Edison, mirë se vjen, kënaqësi që je përsëri në CNN. Mi përshëndetje, kënaqësi është edhe ime. Edison, si duket situata? Sepse herën e fundit bashkë kemi folur diku rreth fundit të marsit për situatën në Shanghai. Tashmë frika dhe paniku janë rikthyer por në Pekin. Çfarë ndodh sot atje? Është vërtet që duket se Shanghai vazhdon të ketë sigurisht vëmendje më të madhe, pavarësisht se Pekini duket se ka marrë këto ditë ose këto ditët e fundit për sa i përket një vëmendje për rastet më të fundit. Ndërkohë që vetëm ditën e djeshme sipas Komisionit Kombëtar Shëndetësor të Kinës, ja regjistruar rreth 108 persona pikërisht me koronavirus, pa përmendur ata cilët kanë patur probleme me rrugët e frymarrjes, pra kjo është një shifër zyrtare, 108 persona. Ajo që do të themë se pavarësisht se në një farë mënyrë banorët e Pekinit dhe të kryeqytetit kinez janë friksuar, por ndryshe nga Shanghai ku ka më mira raste dhe përsa i përket një shifre shumë të madhe me të infektuar, ku thuajse gati çdo ditë ka më mira të infektuar në Shanghai, Pekini është disi më i qetë. Nuk mund të them se nuk ka frikë, sigurisht që ekziston frika e saj për më tepër që Pekini dhe Shanghai në rrugë ajrore nuk janë shumë larg nga njëri tjetri, megjithatë rastet më të fundit të infektimeve në Pekin duke se kanë rritur frikën për më tepër që jemi vetëm disa ditë përpara pushimeve, pas ditëve të pushimeve të muajit maj, pikërisht të fillimit të muajit maj, dhe duket se kjo do të jetë edhe koha kur do të ketë shumë më tepër të infektuar, njerëzit do të jenë shumë më tepër të lishëm për të lëvizur, pavarësisht dëshirës dhe urdhrave të qeverisë për të mos dalin nga Pekini dhe për të mos qenë në zona shumë të populluara. Megjithatë, si përkthehet situata, sepse 108 raste tani ne jemi mësuar me shifra shumë më të frikshme, me raste shumë më të larta ditore me mira të tilla. 108 raste na duket deri diku normale, a mjafton kaq e para për të kthyer një kryeqytet si ai i Kinës në karantinë, qoftë edhe me lagje të caktuara, sepse atje ka edhe lagje që përbohen nga 3 apo 4 milion banor. Por si duket situata në spitale? Në fakt nuk ka në spitale gjëra të tilla, për shembull, raste emergjente siç kemi mësuar me Shanghajin dhe me provincën Jilin. Duket se puna vazhdon normalisht. Pra spitalet janë në një punë normale dhe njerëzve u shkërkuar që sigurisht të kryejnë testet tamponit. Dhe Pekini ka dhënë urdhër që brenda 5 ditësh, duke nisur nga e hëna deri ditën e premte, pothuajse mbi 90% e popullsisë e Pekinit të kryejë test, 3 teste tamponi. Ndërsa për sa i përket disa zonave të cilat janë në një karantinë, nuk është se janë në një karantinë 14 ditore apo 21 ditore, siç kemi mësuar t'i shohin, por janë në një karantinë pikërisht disa ditore. Pra, deri ditën e premte, kur do të kryejnë të 3 teste tamponit dhe nuk do të ketë më asnjë të infektuar apo asnjë person për sa i përket në rasteve negative, sigurisht që do të shkojë normalisht. Dhe nëse flasim për Pekinë me një popullsi rreth 22 milion banor, 108 raste në fakt nuk janë shumë, nëse krahasojmë me popullsinë e Shqipërisë apo të vendeve shumë të vogla, por frika ekziston. Paniku duket se nuk është 100% saj në Shanghai, por nuk mund ta them që nuk është frikë. Sigurisht që për shkak të rasteve të Shanghai, e gjithë qeveria e Kinës, së bashku me ekspertët më të mirë të shëndetit, kanë ngritur alarmin, kanë futur 20 milion banor pikërisht në testet tamponi brenda 5 ditësh. Pra dita e premte do të jetë dita e tretë ku do të shihet rezultati se si do të vendoset me Pekinin. Nëse është deklaruar se nëse do të ketë shumë herë më tepër të infektuar dhe raste me problemet e sëmundjeve të frymarrjes, sigurisht që do të bëhet një lloj karantine për zona të ndryshme, por nuk mendohet që të shkojë deri në ekstrem si Shanghai. Por do të shihet gjatë rrugës se çfarë do të bëhet. Pritën ditët e majit për të parë situatën, sepse do të jetë edhe festa ku njerëzit do të jenë më të lishur për të lëvizur, për të shkuar në zona turistike, në atraksione dhe do të ketë shumë më tepër muaj. Pra kjo do të jetë edhe momenti, ky do të jetë edhe pikërisht momenti kur do të shihet gjithçka. Edison, pamet që ne na vinë nga agjencitë ndërkombëtare të lajmeve nga Pekini, janë thuajse pamjet të dy viteve më parë, mira vetë në radhë të gjata për të kryer pikërisht testet PCR që ti përmendet 3 deri të premten. Është një skenë përditshme për ju apo jo? Apo përjashtohen të vaksinuarit me 2 apo 3 doza? Jo, gjithkush që është i vaksinuar qoftë me 2 apo me 3 doza, sigurisht do të kryej testin e tamponit, sepse ka patur edhe nga ata cilët kanë marrë të 3 testet, por kanë qenë të infektuar dhe nuk janë përjashtuar pavarësisht dozave të infektimit. Sigurisht që për shkak të popullsisë shumë të madhe, zona banime me mira e mira banor, do të qëndrojnë në radhë sepse
duhen disa orë deri në përfundimin e gjithë procesit të tamponit për këto zonat banuara. Njerëzit në fakt fillojnë që nga ora 6 e mëngjesit dhe vazhdojnë në disa zona deri në orën 10 apo 11 të darkës për të kryer testin e tamponit. Nuk është me detyrim, por duke kërkuar, por disa zona kanë detyrim sepse askush nuk lejohet të dalë dhe të hyjë brenda zonës ku banon nëse nuk ka kryer testin e tamponit. Por në fakt qeveria ka dhënë edhe një lehtësim përveç zonave të banuara, gjithkush mund të kryer testin e tamponit edhe në zonën ku banon. Pra grupe specialistësh mjekësh shkojnë pikërisht në kompanitë apo në zonat ku janë të punësuar të persona dhe kryen testin e tamponit atje. Pra gjithkush është i lirë të bëjë testin e tamponit ku të dojë dhe jo vetëm në zonën ku banon. Rrate të gjata ekzistojnë, siç e thash, për shkak të numrit popullsisë dhe të gjithë duhet të kenë një masë të madhe për të marrë. Nuk është diçka e jashtëzakonshme, testet e tamponit janë gjëra të zakonshme në Kinë, në çdo lloj vale, jo vetëm për këto raste, por edhe në raste të mbarshme, edhe kur ka patur shumë herë më pak raste. Pra tamponet në fakt në Kinë nuk janë ndonjë gjë e jashtëzakonshme. Thjesht është një procedurë për të parë se si do të shkojë, nëse do të ketë një rritje më të madhe gjatë ditëve të majta apo jo. Dhe kush rezulton pozitiv e dizon, do të duhet të karantinohet prapë, më duket sikur po bëjmë përsëri ato pyetjet e shkurtit apo marsit të 2020-s. Por edhe sot, kush rezulton pozitiv në një test PCR-je, izolohet në shtëpi për çfarë periudhe? Patjetër që gjithkush, në fakt testet e tamponit nuk pavarësisht se bëhen personale, ato në fakt vendosen të gjitha në një grup. Dhe në brenda 10 personave, të cilët nëse njëri prej tyre do të rezultojë pozitiv, të 10 këta persona, të cilët janë vendosur brenda listës, sigurisht që nëse kanë lidhje personale, familjare apo jo, ose nëse janë thjesht banor të një komuniteti, por që nuk kanë asnjë lidhje me njëri tjetrin, dhe nëse apartamentet e tyre janë pak larg nga komuniteti ku ndodhen, të gjitha persona do të futen në karantinë, edhe nëse nuk janë të infektuar, sikur thash, edhe vetëm një person i vetëm të jetë nga gjithë ky test tamponi. Do të kryejnë karantinën e detyrueshme, brenda çdo 2 dite do të ketë një test tamponi, sigurisht do të kryejnë gjitha procedurat e nevojshme ashtu si që janë normalisht, dhe nëse brenda 2 javësh të gjitha testet e tamponit do të rezultojnë negative, sigurisht që ka persona janë të lirë për të vazhduar jetën e tyre normale. Pra asgjë e jashtëzakonshme ndryshe nga ato të mëparshmet. Thjesht, nëse deli infektuar, do të kryesh karantinën, por nuk dihet nëse do të vendosen në karantinë në për zona speciale ku do të futen këta persona, ose brenda ambienteve të shtëpisë. Pra do të shihen se sa të infektuar mund të jenë, se si do të jetë lidhja e tyre me komunitetin, pra janë disa procedura që do të vazhdojnë deri në marrjen përfundimtare të vendimit. Flasim dot sot për masa ende në fuqi në Pekin, të paktën, apo që ndoshta janë rikthyer në fuqi për shkak të numrave të ditëve të fundit. Maska për shembull është e detyrueshme vetëm në ambientet e brendshme apo edhe jashtë, sepse tek njerëzit në radhë kemi parë të gjithë me maska përpara. Sigurisht janë disa punojës shëndetësie dhe kontrollorë të cilët kërkojnë me detyrim vendosjen e maskës, jo vetëm në momentet kur kryet tamponi, por edhe kur hyet në një kafe, në një restorant apo në një qendër biznesi dhe kudo tjetër. Pra maska është e detyrueshme. Askush nuk futet në këto institucione pa patur maskën, edhe nëse nuk dëshiron, askush nuk të lejon. Pra maska është e detyrueshme edhe në transportin publik, gjithkund, jo vetëm për persona të cilët kryen edhe testin e tamponit. Maska është një nga mjetet më të përdorshme, mund të përdoret disa herë në ditë ose një mjet mask, megjithatë është mjet që nuk mund ta anashkalosh, pra është shumë e përdorshme dhe e detyrueshme kudo që jeni. Qoftë edhe në ambiente të mbyllura, por edhe në ambiente jashtë. Madje unë jam njëri prej tyre të cilin jam përballur para disa ditësh me njërin nga punojësit kur mendova se duke qenë në një ambient të hapur, nuk ishte shumë e nevojshme, megjithatë sërish më është rrequr vëmendja që pavarësisht se nuk ka shumë njerëz, sërish maska duhet vendosur. Rregullat janë rregulla, kanë vendosur. Dakor, bashkëtes me maskën për më shumë se 2 vjet edison edhe diçka të fundit që në fakt i ke ndarë edhe me miqtë tu në rrjetet sociale, por sigurisht kanë qenë pamje që kanë bërë xhiron e botës për gjatë ditëve të fundit. Raftet në markete e dyqane të boshatisura, duket sikur ka një lloj paniku të rikthyer përsëri, ndoshta frika për një karantinë të mundshme i ka shtyr banorët e Pekinit që të furnizohen sa më shumë me ushqim, apo jo? Ajo që mund të themë është se nuk është se janë boshatisur raftet e ushqimeve në supermarkete, jo sepse nuk ka ushqime, por sepse është një blerje pothuajse e frikshme prapë për rikthimin e një karantine. Ndoshta sepse kështu mendua edhe me Shanghai, kur mendua se Shanghai do të kishte vetëm një moment apo disa zona të cilat mund të futeshin në karantinë dhe do të kishte ushqime pafund. Dhe ja ku kemi rastin e Shanghait. Kjo është pikërisht edhe frika më e madhe banorëve të Pekinit, duke qenë se Shanghai nuk ishte i përgatitur për një karantinë totale. Kjo ndoshta mund të ndodhë edhe me Pekinin. Megjithatë, vetëm disa momente mbasi raftet e supermarketeve me fruta, perime, ushqime janë bushatisur, gjithçka është kthyer në normalitet.
Dhe qeveria e Pekinit ka thënë që ajo që ka ndodhur në Shanghai nuk mund të ndodhë në Pekin. Ka ushqime plot, të gjitha rastet, gjitha qendrat të cilat furnizojnë Pekinin me ushqime, me mish dhe gjithçka tjetër janë në produktivitet 100% të plot, si dhe edhe produktet e ndryshme dhe EPP të cilat përdoren për jetë sociale, për blerjen e ushqimeve, janë në kapacitetin e tyre 100%. Pra, duket se është kthyer në një farë momenti frika, por disa banor kanë qenë në zonat e tilla, jo i gjithë Pekini, duket sikur frika e Shanghajit ka hyr pak disi tek banorët e Pekinit, megjithatë gjithçka është kthyer në normalitet vetëm ditën e sotme. Qeveria ka thënë se gjithçka dhe sot janë përhapur pikërisht supermarketet, të cilat janë të tej mbushura me ushqime. Nuk ka asgjë për të shqetësuar, ajo që ka ndodhur në Shanghaj nuk mund të ndodhë në Pekin. Gjithçka nuk dihet, megjithatë masat janë shumë të rrepta në Pekin sesa në Shanghaj, pavarësisht gjithçka që mund të ndodhë. Dakor, me 108 raste situata nuk duket as pak problematike, megjithatë i paraprihet çdo situatë të mundshme për të mos u rikthyer atje ku ishim 2 vite më parë. Edison, si gjithmonë falenderoj për kohën edhe për këtë raportim live nga Pekini dhe miru takofshim në vijim. Miru pafshim, përshëndetje. Ju falenderoj.